Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Dy zyrtar të Ministrisë së Tregtisë dhe një biznesmen janë arrestuar në ndyshimet për keqpërdorim të rezervave shtetërore. Hafiz Gara, drejtor në Departamentin për rezervat shtetërore të mallrave, Irfan Lipovica, drejtor në Departamentin për Integrim Evropian dhe Koordinim të Politikave, si dhe biznesmeni Ridvan Muarremi janë arrestuar gjatë një aksionit të policisë në tri lokacione. Bastisje janë zhvilluar në objektin e ministrisë, si dhe në banesën dhe lokalin e afaristit Ridvan Muarremi. Hetuesit kanë marrë dosje me vete, të cilat i kanë gjetur në Ministrinë e Tregtisë, ndërkaq edhe prokuroria konfirmoi se tre persona u arrestuan në ndyshimin për keqpërdorim të detyrës zyrtare dhe dhënje të ndihmës në kryerjen e veprës penale të keqpërdorimit të detyrës zyrtare, ndërsa me urdhër të prokurorit, ata janë dërguar në mbajtje për 48 orë. Ndjekim në vazhdim deklaratën e avokatit të biznesmenit Ridvan Muharremi. Ne nuk kemi as dyshime, me siguri se është fjala për lajmet e publikuara rreth importit të sasisë së grunit edhe të vajit, gjësje zejtinit. Për ato do t'japim sharimet atje, provat janë gjitha ato, kështu që gjithçka do të sharohet. Po, a keni bisedu me klientin e ju i cila është ndërgjegja e tij? Unë çka jam i shqetësuar. Unë çka jam i shqetësuar këtu. Jam i shqetësuar se nuk di ka po vin informatat. Ish mbrëm në ora 23:10 minuta disa persona kanë paralajmëruar prezencën e organeve të hetimeve në shtëpinë e zotit Muarremi. Juve, kjo, portale, për cilën i portalet, në ora 11:15 minuta mbrëm, dhe të thotë, qytetari për merë vesh shumë më heret, ose dikush i portaleve, po ka kontakte direkte me organin e ndjekjes, me prokurorin, me policin, po i merë informatat para gjithve edhe po vjen po del me laj para se me ndodhë gjana. Ndërkohë, kryeministri Albin Kurti nuk është deklaruar për aksionin e sotëm të policisë në Ministrinë e Tregtisë, lidhur me dyshimet për dallavere në rezervat shtetërore. Pas konferencës ku bë lansimi thirrjes për subvencionim për pajisje eficiente për shtetarët, kryeministri u pyet disa herë për nga mediat për bastisjet e sotme, ndërsa paralajmëroi se për këtë çështje do të deklarohet gjatë ditës. Unë ju ftoj të gjithve që nga sot me datë 18 gusht të aplikoni për këtë masën e tretë për eficiencë të rezervës. Kur do të prononcohen? 45 ditë do të jetë thirrja e hapur, e tash ne kemi një koktej modest aty për këtë masën e tretë të energjisë, për eficiencë të saj e për çështje tjera jashtë eficiencës që s'pjo intereson, deklarohemi gjatë ditës sot. E zyrtar të Partisë Demokratike të Kosovës pas arrestimit të Ridvan Muarremit kanë kërkuar shkarkimin dhe hetimin edhe të ministrës së Industrisë Rozeta Hajdari, sekretari për organizim dhe zgjedhje në PDK Betim Gjoshi, gjatë një konference për media tha se është fatkeqësi që kryeministri Albin Kurti rrethohet me njerëz të tillë, të cilët çdo ditë më shumë po përfshihen nëpër skandale të mëdha. Pas përfshirjes së ambasadorit Martin Meri Berishaj, në aferën e madhe tregtimit energjis, arrestimit të shefit Kekut, Nagib Krasniqi, zyrtari lartë i vetëvendosjes, dhe arrestimit të zyrtari lartë i vetëvendosjes për trafikim me drogë Besnik Mujecit, Ridvan Muarremi është miku i katërt, i afërt, i kryeministrit Albin Kurti, i cili arrestohet dhe dyshohet për keqpërdorim me taksa shtetarëve të Kosovës. Është fatkeqësi e madhe që kryeministri i vendit ton rrethohet dhe ka përmiq të afërt këtë strukturë të njerëzve. Hajnat energjisë, trafikantë të drogës dhe hajnat e bukës së gojës. Kryeministri Albin Kurti, urgjentisht sot, më njëherë duhet të shkarkojë nga detyra ministrin Hajdari për t'i hapur rrugë një hetimi të lirë, pavarur dhe pandikuar politikisht.
Pas aksionit të policisë kanë vazhduar reagimet e partive të tjera opozitare të cilat kërkojnë përgjegjësi dhe dorëheqje. Shefi i grupit parlamentar të AK-s Besnik Tahiri duke komentuar arrestimet e sotme lidhur me dyshimet për keqpërdorim të rezervave shtetërore, ka thënë se sot do duhet të shkarkojë ministra Rozeta Hajdari, ndërsa deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës Besian Mustafa ka thënë se arrestimet që janë zhvilluar nuk mjaftojnë dhe se duhen hetime, për siç ka shkruar ai, lidhjet kriminale të zyrtarëve të lëvizjes vetvendosje. Është lansuar fushata e nisur nga Qeveria e Kosovës për mbështetjen e konsumatorëve familjar në investimin në pajisje shtëpiake eficiente dhe sistemin diellor për ngrohjen e ujit sanitar. Gjatë lansimit të thirrjes publike, kryeministri Kurti bëri të ditur se projekti për eficiencë të energjisë është mbështetur nga BE-ja me 75 milion euro. Eficiencë e energjisë përveç se ndikon në ulljen e kostove financiare për familjet dhe ekonominë tonë, ajo gjithashtu ndikon në reduktimin e emetimeve të gazeve serë dhe ulljen e importit të energjisë elektrike. Pra, mjedis më të shëndetshëm për të gjithë dhe kursim të buxhetit të shtetit që është i të gjithë. Këtë qëllim e ndajmë me miqtë e partnerët tonë të cilët kanë dorë 75 milion euro për Republikën e Kosovës, në përbalje me pasojat e krizës energjetike evropiane. Kjo pako ka vlerën më të lartë për kokë banori në rajon. Të planifikojmë investimet të ngjashme, mirë po shumë të mëdha, duke zgjeruar edhe gamën e masave, mirë po edhe bugjetin. Si vjet, për hirë të parë në Kosovë, do të investohen rreth 30 milion euro në investime në sektorin rezidencial, që është shuma, shumë më e madhe se sa historikisht ndonjëherë që është investuar në këtë sektor. Këtë vit e kemi vazhduar mbarë. Javë në kaluar sa po shpallëm thirjen për izolimin e shtëpive, ndërimin e dyerve dhe dritareve, izolimin e kulmit dhe dyshemes, e zbatuar nga fondi i Kosovës për eficiencë të energjisë dhe e zbatuar me mbështetjen financiare të Bashkimit Evropian. Kjo masë është ende e hapur, andaj i ftoj të gjithë të interesuarit që të ndjekin me vëmendje faqen e Facebook-ut të fondit, mirë po edhe faqen e ministrisë, institucioneve të tjera dhe komunitetin tonë në Viber, kurse energjinë, për mes e cilit ne informojmë qytetarët për të gjitha subvencionet, masat, projektet dhe të gjitha informatat relevante ditore rreth sektorit të energjisë. Vazhdojmë me lajmet të tjera. Presidenti Avjosa Osmani në kuadër të vizitave në komunat e Kosovës, po e viziton komunën e Klinës, ku është takuar me institucionet komunale, me qytetarë, si dhe do të vizitoj biznese dhe OEQ. Pas takimit me kryetarin e kësaj komune Zenune Lezaj, ata po deklarohen edhe për media. Kompozicioni etnik i komunave dhe unë pres nga Bashkimi Evropian, që të ndërmarin masa ndaj Serbisë dhe presidentit Vučić për këtë shkelje të marrëveshjeve të Brukselit dhe do të ja dhe shkeljeve të standardeve ndërkombëtare për mbrojtjen e të drejtave të njeriut. Nuk ka asnjë pikë pyetje se prej nga po vjen ky presion. Dhe gjithë partnerët ndërkombëtarë e din këtë shumë mirë, sepse ma kanë konfirmuar mua në çdo takim që presioni ndaj policëve serb vjen nga Serbia dhe strukturat e saj. Prandaj presim që edhe dënimi i këtyre akteve të jetë së bashku me dënimin autorve të këtyre akteve. Autori është në Beograd. Kolonat gjata po vazhdojnë në pikën kufitare në Merdar. Qendra Kombëtare për Menaxhim Kufitar ka bërë të ditur se bashkëdhetarët edhe gjatë ditës së sotme po presin deri në 5 orë për të dalë nga Kosova në këtë pikëkalim kufitar. Pritjet mbi 2 orë ka edhe në pikën tjetër kufitare tek Dheu Bar dhe në Mutivod. Gjatë stinës së verës në Kosovë shtohet numri aksidenteve në trafik, ndër tjerash edhe për shkak të ardhjes së bashkëdhetarëve. Madje vetëm në rreth rrotullimin e madh në hyrje të Prishtinës nga janari i këtij viti deri në gusht kanë ndodhur 69 aksidente. I fundit ia mori jetën një të riu 17 vjeç.
Aksidente trafiku me humbje jet njerëzësh janë shkaktuar ndër vite në këtë rreth rrotullim në hyrje të Prishtinës. I fundit ndodhi ditë më parë kur një vetur ra nga rreth rrotullimi. Njëri nga këta tre persona nuk ka arritur të mbijetoj plagëve ku si pasoi më pas ka vdekur. Por vite më parë në një aksident të ngjashëm në këtë rreth rrotullim humben jetën gjithashtu 4 persona. Ekspertë e komunikacionit deklarojnë se shkaku kryesor është mungesa e ndriçimit dhe e semaforeve vezullues. Do të jetë semaforat vezullues, disa semaforat, 3 apo 4 semafore me një distancë spaku 500 metra para rreth rrotullimit që të shoferi, e sidomos e shoferat që nuk janë të kësaj pjese që nuk e din këtë pjesë të rrugës, atëherë të jetë Ruar shikues, ne këtu e përfundojmë këtë edicion të lajmeve për të lidhur tani drejt për drejt me konferencën e lidhjes demokratike të Kosovës. Në të gjitha nivellet e qeverisjes. E kemi theksuar dhe po e rifeksojmë vazhdimisht që ky pushtet ka treguar në një anë parësi të jashtëzakonshme për me qeveris, ndërsa në anën tjetër ka treguar zelë dhe aftësi të jashtëzakonshme për kapjen e shtetit dhe për shtrirjen e aktivitetit kriminal dhe korruptiv në të gjitha nivellet. Ti theksojmë disa raste me radhë për të dëshmuar këtë që e thash. Afera milionëshe me rezerva shtetërore, që sëtë është tema kryesore e ditës. Gjitha indikacionet nga ky rast, gjitha faktet e publikuara deri tani, gjitha ndëlidhjet që i kemi pasur deri tani, na japin shenja që kë nuk është vetëm rast korruptiv. Gjitha elementet na çojnë deri te një rrjet i mirë i organizuar i krimit, i cili ka aprovimin e nivelave më të larta politike. Besoj që e keni pa të publikuar edhe vendimin e datës 26 shkurt të vitit 2022, ku me vendim të qeverisë autoritetit të rezervave shtetërore ju jepet mundësia që të furnizojnë vendin me rezerva shtetërore edhe pa procedura të rregullta të prokurimit. Domethënë qeveria Kurti me këtë vendim ja ka bërë më të lehtë dhe më të shpejtë vjedhjen e këtyre rezervave gjithë aktorëve të cilët realisht i keni pa edhe të cilët tani për tani disa prej tyre i kemi edhe të arrestuar apo në mbajtje për shkak se ka prova të fuqishme për përfshirjen e tyre në këtë rrjet kriminal që në këtë rast ka vjedh atë që është jashtëzakonisht e ndihshme rezervat qështërore pikrisht në vajin, grurin dhe të tjera. E dyta, kur flasim për këtë mozaikun kriminal dhe korruptiv, koordinimet me terrorist dhe personat e listës së zezë, po i referohem komunikimeve të shefës së grupit parlamentar televizjes, vetëvendosje, me terroristin Rado Iqeq. Përmbajtja këtyre komunikimeve ende është e errët për publikun, dhe e njëjta duhet të hetohet deri në fund. Rasti i ambasadorit Martin Berishaj, i cili pranon miliona euro nga Serbia, për tregtim energji elektrike, në kohë kur Kosovës i kthehet terri, nga muajt e tërë të mos gjenerimit energjisë elektrike, në KEK, dhe muajt e tërë të importeve të shtrejta me rekorde historike, pikrisht nga kompanitë sërbe dhe kompanitë mafisë rajonale energjetike me cilat ka bërë biznes ambasadori Martin Berishaj. Nagib Krasniqi, e emruar nga bordi i zgjedhur nga qeveria Kurti, tashmë i arrestuar dhe me dyshimet e forta për korrupsion aktiv me tender një burimor dhe konfliktet e pastra të interesit në disa kontrata. Kur flasim për tenderet një burimor, ta tender janë modeli biznesor i kësaj qeverie. Në këtë njërë kanë zgjedhë me bë biznes, me kontratat cilat janë jo transparente, me kontratat cilat e limitojnë konkurencën, kryesisht negociohen me kompanite afërta me këtë pushtet. Është dëshmuar ditë më parë rasti i rrugës PDF Prishtinë 8 milion për kompaninë e afërt me zëvendës ministrin e
infrastrukturës. Asamblejës të arrestuar për afera me tokë, Berat Laho dhe me subvencione Liridan Fondaj. Ish drejtër të arrestuar, qoftë komunale apo të ndërmarjeve publike, Faruk Mujka dhe Hysen Mzdi Ukaj, cilët jo vetëm që janë arrestu, po të të njëjtit janë gjetë shumat e mëdha të paras, cash, në një rast 50.000 euro. Besnik Mujeci, që nuk u harru, edhe pse afera në re, sigurisht, skandali mund të besohet që do të asilë situatën që të harrojmë skandalit e tjera, po jo, njëtat janë aktive dhe janë të shtrira në këtë pushtet. Pra besnik më jeti afert me kryeministrin dhe me njerëz të rëndësishëm televizis vetëvendosi, përfshi edhe ministrin e brendshëm, arrestohet për trafik droge në një rjetë të trafikut rajonal. Nepotizmi, me qindra raste në qeveri, të dëshmuar atane, në komuna ku qeverisë të vizave në vendose, në ndërmarje publike, edhe në gjithë instancë të pushtetit përshirë dhe agjensit e pavarëra. Kemi shumë njerëz të zhjithur pa kritere, vetëm kriter, po më nejtë vetëmin kriter që e kam plesu ka qenë amini i nivellit lartë politikë të vizës vetë në ndosje që qeverisë me vendit. Lidhe Demokratike Kosovës inkurajon organet e rendit dhe zbatimit e ligjit, vazhdojnë punën e vetë profesionale dhe të pavarur në këtë rast dhe në gjitha rastet tjera me elemente korruptive dhe me elemente kriminale të këti pushteti. Gjitha faktet e publikuara deri tani, na bëjnë besojmë që në aferën e rezervave shtetore kemi përfshirje të niveleve më të larta politike të kësaj qeverie, po flasë për nivelin më të lartë politik. Prandaj, edhe hetimit duhet të mos ndalet tek zyrtarët dhe tek sekseri Ridvani, po duhet të përfshijë gjitha nivelet e qeverisjes. Dorëheqja për ministrin nuk mjafton, e njëjta duhet të largohet ndaj vend dhe të jep përgjegjësi para organeve të rendit. Pra, kërkesa për dorëheqje për të është e vëndshme, dhe më thonë, ne duhet të shohim atë para organeve të rendit. Nuk mjaftojnë vetëm arrestimet që ishin, duke pa përgjegjësin e drejtë për drejtë politike të ministres këtë rast, dhe jo vetëm të saj. I bëjmë thirrje pushtetit që të mos i pengoj hetimet, rasti i kaluar i zotit Nagib Krasniqi dhe disa raste që tjera kanë dëshmuar një zotë të pushtetit që edhe përmes foltorës parlamentit të sulmojnë organet e rendit, të sulmojnë prokurorët, prokurorin, gjyqësorin, dhe kjo nuk duhet të ndodhë. Ky pushtet duhet të vendosohet që shtyllat e funksionimit të shtetit janë të ndara dhe duhet të ndaloj njëherë e me parë gjuhën akuzuese, linçuese ndaj çdo kujt që është kundër, e sidomos ndaj atyre që e kanë për detyrë luftimin e krimit dhe korrupsionit. Jo vetëm për këtë qeveri, po për gjitha qeverisjet në Kosovë. Siç kemi paralajmëruar me fillimin e sesionit të ri të Parlamentit të Republikës së Kosovës, ne do të kërkojmë dhe do të angazhohemi për themelimin e komisionit hetimor për këtë rast, ndaras prej asaj se çka kryen hetësia me elemente penale. Puna e këtij komisioni hetimor do të fokusohet me adresu dhe me gjetë sakt përgjegjësinë politike të niveleve të pushtetit, duke filluar nga kryeministri të poshtë. Siç e thash, ekziston edhe një vendim, cilin mund të ndajmë me juve, është edhe publik, po mendoj është vendim i qeverisë që në një formë ka hapur rrugë shkeljes së gjitha procedurave, edhe realisht e ka bërë këtë punë të lehtë për sekser dhe për njerëz totalisht jo kompetent për të marrë me paratë tona, me bukën tonë, me rezervat shtetërore të vendit. Ministria, si që dini, në vend që të merret me përgjegjësi të veta që i ka aty, është marrë me mediat, është marrë me paditë të ndryshme, dhe ka të reguar një shkallë të atë inkompetencës, jo vetëm këtë situatë dhe në situatët e tjera, njëjtë, si që ka vepru komplet kjo kabinet qeveritar, që duhet të shkoj sa më shpejt të jetë një e kaluar për Kosovën. Kjo është që
Pra ne kemi me thënë tri pjesë sone, se keni pyetje për të adresuar, të jemi. Ne e kemi thënë, nuk është pyetje, po mendoj nuk është çështje a duhet të shkoj apo nuk duhet të shkoj, a duhet të ketë zgjedhje apo nuk duhet të ketë zgjedhje, po duhet të shkojmë në opsionin që të jetë, domethënë opsion i sigurt dhe opsion i cili është nga qytetarët, po mendoj, dhe qytetarët duhet të më japin përgjigjen kësaj qeverie. Se di ne kemi thënë të më thonë që rruga për cilën ne po angazhohemi është fillimisht ta kalojmë një krizë të thellë cilën kjo qeveri e ka me aleatët dhe e ka sjellë vendin e izolim dhe në sankcione. Pikërisht për këtë kemi nis elaborimin e rrugës së tretë apo rrugës së re, tani që njihet si rrugë re e lidhjes demokratike të Kosovës dhe normalisht ne vendit do t'i sjellim qeverisje përmes rrugës së re. Dhe rruga re nën kupton që pushteti vjen me zgjedhje, nuk vjen në asnjë formë tjetër. Dhe ne i angazhohemi çdo ditë që të kemi zgjedhje sa më shpejt. Po jo domosdoshmërisht në forma të cilat janë, domethënë tani në tavolinë. Në pyetje tjera?